Është një që jemi aq siklet që se ke iden. Rruga është për faqe të zezë. Rrinë katër fadrama rrinë, nuk bën një punë kjo për të bë. Po bëjnë aty ku s'është për të bë. Të shohësh rrugën që kemi në 6 km rrugë atje, për të vënë dy duar në kokë. Nuk ka perëni të kaloj. Do ecë me të pari, me të dytë, rapër dap, rapër dap, që s'ka bë makinë erë. Po më turpe më madh është erë që nga Xhadia në Hekurudhë, në Sene Ballë, për të vënë dy duar në kokë. E di atë rrugën. Po qysh i marrin ata lek me ja zon fytën e lek që merr. Po që me lek kot? Je ti në punë tu, bën vetë punës. Nuk ke mundësi, hullë vet katër makina që varë ty. Se je ushqy 30 vjet. Kemi qenë gjithë jetën me këto partinë socialiste. Gjithë jetën me këto kemi qenë. Nuk kemi lënë gjë pa bë, nuk kemi lënë punë pa bë. Kam punu 16 vjet me kalamajt e shkollës, rrugës skandal, skandal. Hec unë në loje, dërgulloj rrugën. Pa pikëzën e turbës. Fadrama të rinë, katër fadrama bashkie, nuk ven dorë. Shkon aty ku i do qefi. Punojnë ven e pa ven. Çfarë do bëni, bab, tani? Çfarë të bëjmë? Ne duam shtëpi, këtë duam.